Mbreti Charles mori fronin e Britanis në moshën 73 vjeçare dhe të gjithë syt mund të jenë tek funerali Elisabetës së dytë, si do qoftë krasë kësaj. Histori të panjohura po dalin në sipërfaqe për lidhjet e tij farefisnore me kontin Drakula. Sipas New York Post, monarku i ri britanik është i lidhur me Vlad Impalerin, sundimtarin e vllahisë në shekullin e 15, i cili ishte frymëzimi për librin horror të Bram Stoker, siç thuhet në botimin amerikan. Charles është pasardhës i Vladit dhe më konkretisht stërnipi i tij nëpërmjet gruas së George të 5, mbretëreshës Mary. Në fakt, vetë Charles ka një dashuri të madhe për Rumaninë, veçanërisht për Transilvaninë, një vend ku Vlad mbretëroi dhe u bë i njohur si përfitoret e tij mbi Osmanët në Ballkan, ashtu edhe për vrasjen brutale të kundërshtarëve të vet, duke i lënë ata të vuanin për ditë të tëra derisa të vdisnin. Kështu, mbreti i Anglisë ka blerë një shtëpi fshatit të shekullit të 18 në fshatin Viskri, ndërsa bënte pumba mirësie në zonën përmes fondacionit Prince i Walesit. Gjithashtu, në vitin 2017, kryetari i bashkisë së qytetit Alba Lulia i dhuroi Charles titullin e nderit princi i Transilvanisë për dashurinë dhe punën që i ka dhënë në rajonit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.